Mirë se erdhët, mirë se erdhët, mirë mëgjes, zonja Vjollca. Mirë mëgjes, Katerina. Si të kam? Mirë. Të shkon shumë ke e kuqa, më pëlqen. Vërdet të shkon. Sbardo. Nuk do komplimente. Shohë që pas kemi peshk sot. Po, në faktu, sot nuk e kam ditën e peshkut për hirtë zvërtetës, po kalova në nga dyqani peshkut e pashi ishte i freskët, sa kishte ardhë, dhe thash pëse më sta marë. Qefulli është shumë i mirë, është peshk i egër, nuk kultivohet, kështu që me sa di unë, do shta. Dhe e pash, veçët i kishte të kuqe, thash, po e marë. Po bëjt qik qep me peshk në furrë, me këtë qefulli, nuk që e tava tradicionale e Shkodrës, nuk ka lidhje fare me atë, se na fillojnë pastaj, na sugjerojnë. Dhe këtu kam vendosur 1 kg qep. Për 4 persona në shtëpi, ju mund të merrni një çik më shumë peshk, se ka që, kuptohet, unë do gatuaj për 2. Në rregull. Fillimisht, se kam dhirë pak limon atë qeramikën. Cilën dëshiron këtë? Atë, pa. Do të hedhim çik ujë këtu, është ai marifeti që ju kam thënë unë, që mos na vijë ambienti i ra peshk kur ta vendosim në furrë. Marim një çik limon, unë këtë limonin e kam përdorur dje, disa feta, i vendosim këtu në ujë, ena duhet të jetë zjarëdhëruese, dhe i vendosim në furrë bashkë me tavën kur të vendos tavën. Dhe ambienti nuk do të mbaj fare era peshk. Ja, ta të regoj. Tani, qepën për e ullë qik temperaturë, se nuk do të apërfundoj komplet. Këtu ka vendosur qik vaj për skuqe. Mund të kishim nisur punën duke ka urdisur unë pak fare. Do t'i luaj copat e peshkut me, e kam pastruar, e zonja atje kur e kam bler, do t'i luaj me vaj, me kripë, me piper pa tjetër, dhe do t'i skuq pak fare sa ta kap një qik mishin e peshkut. Do t'i luaj me miell me kripë të? Shumë, vetëm sa t'i pudros pak. Ja, një qik kripë një. Se vaj, prandaj dhe... Vajnë pra në, e kam hedhur në tigan. E ke hedhur aty, po, pra. Dhe thash, mund të afilojmë punën, fillimisht duke kapur pak peshkun në tigan, dhe po ke kjo yndyrë, të vazhdojmë pastaj me qepën. Por nuk kam aq kohë në dispozicion, dhe mu desh që qepën të afiloj pak të para pregatis në qikë më për para. Ja. E kaloj këtu, peshkun. E lëkë shumë një, do t'i shkundi jo shumë mjëllë, pak fare. Sa të preken? Pa. Të pudrosen pak. Ja, ku jemi dhe mendimën e Deanit që tjetë akoma dhe më e qartë. Deanit, përshëndes. Deani dhe Arbri bëjmë dhe fotot për në YouTube. Pa e vendosim dhe kokën. Pa. Shumë mirë. E largojmë këtë? E marrëm këtë. Pra, këtu kemi qepën. Sa të bëhet pak vaj. Do të hedhim hudrën. Unë ka raste që hudrën e hedhe dhe këshua. Me atë cipën e vetë. Po me që ishën thelpita më dhenjë, tash mos të rëmbën i ju. Po i presë në feta. Se nisin komentet. Jo më komentet, sa për komentet s'ka problem. Ato që sugjerimet që ne edhe vlejnë, i marim dhe i falenderojmë. Pasaj kur fillojnë, unë do t'i hidhja këshu, unë do t'i hidhja shu, se cili ka shien e vetë, ka mënyrën e vetë gatimit. E drejtë. Dhe përbërësit, vërtet duhen cilësor, por kur vendosë unë t'a bëjë fjela vjenë si gjellën e djeshme me preshë dhe me selino, është preshë dhe selinoja. Dikush mund të ketë variantet e tjera, në herë tjetër. Do japim variantet e tjera. Do jap variantet e tjera. Në ekran të shohë edhe shishën e pontit. Po. Uthull shumë e veçantë në fakt se është edhe ëmbël dhe aftë kjo. Dhe është pikërisht për peshk, është e mrekullueshme. Është për marinim. Tani, unë do hedhë edhe hudhrat këtu. Do t'i ka urdis, së bashku. Ta shohim grafikën tani, zonja Vjollca? E shohim. E shohim së bashku grafikën tani të dashur miq, që të rendisim së bashku të gjithë përbërësit, tavë me qefull dhe qepë në furrë, po përgatisim në këtë recetë të parë, ju duhen 1.2 kg peshk,
800 gram qepë të thata, 2 filxhanë kafe vaj, 2 kokë hudhra, 1 filxhan çaj pure domate, star, 1 lugë çaj sheqer, kripë dhe piper të zi. Ja, sheqerin e hedh këtu, bashkë me salsën. Po. Kemi dhe 2 gjethe dafinë, 2-3 lugë gjelle uthull, gjysëm gotë verë të bardhë, pak miell për pudrosjen e peshkut, dhe 2 lugë gjelle majdanoz të grirë. Pikërisht këta janë përbërësit e recetës së parë që të bëjmë një tavë me qefull dhe qepë në furrë super të shishme. Ja, pra kjo hudhra po cingëron, dhe tani unë vendos copat e peshkut. Nuk du t'japë në gjyre, pak fare, shumë fare pak. Shije fantastike duhet ketë, me qepë njëherë që do e bëjmë ne, mrekullisht e mirë. Edhe përbërësit janë shumë të mirë. Sikur shkon kjo qepë kur e bën pak tavë. Me gjitha të, është edhe një lloj tjetër që e bëj unë përsëri qefullin, që e bëj vetëm me një qepë, me shumë salcë dhe me feta limoni, dhe ajo është shumë e mirë. Qërë mëngjes, të vjen dëshira për të ngrënë peshk në këtë rast, kur ti bën gjëra kaq të shishme, zonja Vjollca. Ta marr pak pontin në dorën, po, ta marrësh, për një sekondë të lutem. T'ua tregoj të gjithëve juve që dëshironi që të bëni diferencë me produktet që zgjidhni për të gatuar shishëm. Pikërisht këtë shishe, këtë paketim, duhet merrni në rast se ju dëshironi që të marinoni peshk, të krijoni salca të ndryshme marinimi, për sallata, për frutat e detit, është cilësi natyrisht italiane, sepse Ponti është produkt italian, e gjeni në çdo market, fare thjesht, atje në atë këndin e llojeve të ndryshme të uthullës dhe të salcave. Nëse doni që të jepni një shije shumë të mirë peshkut në rastin konkret siç jemi ne sot, po edhe frutave të detit, mishi i bardhë, të tjerë janë disa lloje marinimesh që ju mund të bëni me këtë. Mbajeni mend, dolce agro, pra dhe e ëmbël dhe e aftë. E thartë, ose është më saktë. Po. Ata vendosin. Dhe un kam shkruar aty 1-2. Pra ato uthullat që nuk e kanë sekretin e kësaj uthulle, mund të shtosh një, ndërsa nga kjo mund të hedhësh dhe 2. Mund të hedhësh dhe 2. Perfekt. Pak minuta na kanë mbetur, zonja Vjollca. Mbaruam ne. Diku te 3-4 minuta. Ja, sa ta kthej pak fare peshku. Mos e harroni edhe këtë sekretin e ujit me limon, që qen ka e thjeshtë. E kemi thënë edhe herë tjetër atë, kështu që zbesoj se e harroj. Tani do të hedh këtu salcën. Pak fare ujë këtu. Dy gjethe dafinë. Pak majdanoz. Hajtë të hedhëm të gjithë. Dhe të lutem më hapë qikën. Po. Në rëllë mirë. Një. 2. E largoj. O, sa rëmë të mirë. Qikon? Shumë dhe çantë. Freskët. Pritës kemi mbaruar. Unë do të aprovoj pak për shije tani. Këtu.
Perfekt. Do ta vendosim edhe në furrë dhe do ikim. Temperaturën 200 gradë për 25 minuta, 30 minuta. Kujdes, kujdes, do t'i gjesh. Që ka pak e nxehtë. Po. Dhe këtë enën zjarruese me ujë dhe me limon në fund dhe gjatë kohës që ne përgatisim peshk, le të vi kush të doj këtu në studio, nuk mban ambienti era peshk dhe sikur mos ket aspirator. Ja ta vë dhe atë dhe ikim ndërkohë ndjekim ofertat e Bisi TV-s. Bëni blerjet tuaja dhe mos u largoni. Pas pak do të jemi prapë bashkë.